Po thonë jo në sjëmë, kush ka me udhëhecë këtë? Me ndëgju deklarimet e opozitës, t'japët përshtypje që janë këshilltarë të qeverisë. Opozita nuk duhet me i dhonë këshilla qeverisë, duhet me thirë në përgjësi. Nuk ka nevoj me i dhonë këshilla Albin Kurtit. Nësa Albin Kurtit i do këtë Antoni Blinken naiv, qëka i do këtë opozita jo? Adin. Mirë po, iniciativa... Kjo që ju vaduk Antoni Blinken naiv është skandalose. Është skandal, është për të ardhur keq, mirë po, opozita nuk është një blok opozitor. Sa i përket deklarimit të Memli Krasniqit, veç me u këthy pak në ko, Nisma, socialdemokrate, ka qena e që ka morë iniciativen që e ka rëzu qeverin Mustafa, me PDK-n që e ka posë dykon mbita 10 vota. Dhe më thonë, nuk do të që je partije vogël, edhe nuk mund është me... Në kipu që i pak me mobilizu mosën, ose me gjithë, sëpse ka deputet që janë të pak në oqër, edhe më brenda VV-s, po ka deputet që janë të pak në oqër, edhe më brenda LDK-s, edhe më brenda PDK-s. Cëllën qeveri e garzun Nisma? Nisma e pa të marë iniciativë për qeverin Mustafa. Kush ka qenë koalicion në të nga qeveri? VDK-ja dhe LDK-ja. E bo taktizim? Po dhe, po si të qoftë. Dhe PDK-ja duke qenë pjesë e koalicionit s'ka doshë në rëzu qeveri nga mbrana. Nisë në ju na ju vëtuj. Një partner të tri që ka ndërtu e ka nëzit me... Me janë rëzu vete. Por që sështë opozita asë janë të interesën për qeveri, veç ta përfundaj. E ki gabim... Veç ta përfundaj. Ti përfundohë, po... Po, opozita nuk janë të interesuar për zgjedhje, LDK-ja është tukalu në një proces të branë shumë zgjedhur për kryetarë, PDK-ja ashtu janë endë në konsolidim, nuk është që janë të interesumë dhe nuk kanë fuqi politike, po Ramushi edhe Irën e Kalume kam thonë që ka shkelë fort. Do më thonë, ka hi me emocion edhe po donë deri në fund. Se qëto janë nismat, qëto janë nismat politike që ja ofronë që i ka opozita aktualisht në duhur. Qështë opozita që e kritikon Kurtin qdo dit nuk po donë zgjedhje? Po i kanë posë ndoshet, e dinë mirë po më shumë po. E dinë që nëse shkojnë me kësi ka uza në zgjedhje, prap humbin. Nëse që nuk kanë shku të Vjosa Osmani, është gabim opozitës, se krej që ato që i ledzumë në letrat, që i ja kanë shkrujt, kanë mujt me shku edhe mi a thënë në takim. Edhe për deri sa, edhe nuk është dosh presidentja me prit një kërkes prej Ramushit për me iftu në takim opozitën, është doshur tashmë tjeti përfundum, të bëj vetë, të marrë një iniciativen, të përfundoj. Për të njësa opozita thotë vazhdimisht që nuk jem të kontaktuar, nuk jem informacione, është mirë me shku në së cilin të kem me presidentën, me kryeministrin, mi marrë informacionet edhe mandej me bo hapa tutje. Po, bëgjim po, edhe vjërësimi për opozitën, po? Shko, unë mëndaj që mirë ka bo kjo opozitë, pjesa që nuk ka shku të presidentin takim, sepse prap jemi në këtë fazën, bastaj jemi në pjesën e një teatri politik për nevoja elektoralet branshme, po jo për me i denë se ofrohën zgjidhje konkrete për situatën në cilën jemi. Presidentja fillimisht për me pa që presidentja ka vullnet, edhe është e vedishme fillimisht që jemi në situatë kritike dëmshme për venin, edhe që ka vullnet me dalë pej linje se cila e ka përru venin në këtë gjendje, ajo është linja qeveritare, ku presidentja ka qenë komplet deri sot në të gjitën linë falë. A mundet me dalë presidentja? I që asaj linje? Atëherë, kush do të me nëzirë me zërë nga presidentën? Po jo, po tash, nështë është momenti i duhur me dalë për asaj linje. A jemi të sigur që presidentja mas për i ka vullnet për me dalë, se në nëse shkojmë me nëzirë, hajde që po shprehim që presidentja ka vullnet pozitivë, është e vedishme, kam rinë pikën që veprimet e...